بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد تجيث اللافظت فلن دريمة ينمت بر الله سبحانه وتعالى Zotin tonë falenderojmë prej ti falje dhe udhëzim kërkojmë, ndërsa për shëndetit më të mira, salavatet dhe selamet mbi pejgamberin e fundit Muhammed Mustafan alayhi salatu vesselam, mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij të ndershme dhe mbi çdo besimtar i cili ndjek rrugën e tij më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, të nderuar xhamatlidhë, vazhdojmë në ciklin që ne kemi filluar në këtë muaj të begat të Ramazanit, ku elusmi Allahun fillimisht që Zoti Onxhel Xhelaluhu adhurimet tonë Allahu t'i ban kabul, e na mundëson Zoti Onxhel Xhelaluhu që çdo sekond ta mbushim dhe ta plotsojna me atë çka është i kënaqur Allahu te bareke ve teala. Përmendëm dikon 4 shembuj nga Kur'ani, sot do kemi shembullin e 5 me radhë me lejen e Zotit te bareke ve teala. Përmendëm që Kur'ani është shumë kategori. Për kategorive të Kur'anit është edhe shembulli. Për Allahu Onxhel Xhelaluhu ndonjëherë sjell shembull praktik nga jeta e prakshme e njerëzve që ato të ndihmohen me këto shembuj për ta kuptuar fenë Allahut te bareke ve teala. Sikur që tham për shembull, nëse ti do me kuptu kush është hipokriti, si e kupton, ka shumë mënyra, prej mënyrave është shembulli. E Allahu xhelala sjell shembujt në Kur'an për çfarë? Sepse njerëzit nuk mundën me dal në hakikatin e një sendi derisa t'ju afrohet atyre me shisa. Sot e kemi një shembull që ta kuptojmë ky shembull, pra për këtë njeri që do flasim në këtë shembull që e ka thënë Allahu xhelala, do të vjen disa herë në Kur'an, e sot do të vjen një raport me muslimanin. Si jo muslimani dhe si jo muslimani. Në surën Hud, kush do më përcjell me Kur'an apo me telefon. Surja 11, surja Hud, surja 11, ajeti 24. Ajeti 24. E ka thënë Allahu xhelalu një shembull shumë praktik që na mujna me pata në botën e prakshme, dhe pastaj prej këti shembull dhe me kalu të ajë se qëfar na fletë Allahu Gjellë Gjellalu. Nëse na flitët sa do se qka është jo muslimani, sa sherë dhe krim dhe gjuna ka ba e shka si besën Allahu Gjellu Ala, si cëllje ka një gjevab. Apo, mirë po në raport për dit kur ti jeton me njerëzi, edhe kjo njohje mundet muzbe. Por shembull, ku dalon një muslimani me muslimanin trup? Së mundet mu dalu. Mundet mu ka një muslimani ma i heshëm, ma i bukur, ma i pashëm. Mundet me pas, do më dhënë, raport më të mirë me jetën. E kështu më radhë. Andaj ti kur e shek ta për dit, edhe e gjenë Kur'ani thot, aja të bo shumë keq. Ti në hapin e parë, në mendjen e parë, së mundesh me lidhë. Sive, edhe ki po frimon, edhe ki po jeton, kur gjos po banë realisht, apo? E Allahu Xhelalu Ala sjell një shembull për ta portretizu kush është ai. Sa do na me fol, se sa është keq me mohu Allahun, smujna me na kallzu, smujna mi kallzu dikujt, pos që ma mirë se sa na ka kallzu Allahu Xhelalu Ala. Andaj përcjellim me vëmendje këtë shembull, është shumë e rëndësishme që ta kuptojna sa është keq. Fillimisht, të ruhemi prej mosbesimit. A dini sa është shumtuar me mohu Allahu Xhelalu Ala. A di sa e ke që do të vinë disa shembuj, andaj Allahu Xhelalu Xhelalu për ta treguar në mënyrë qartë sa keq me mohu Allahu Xhelalu Xhelalu, dhe ka pru disa prej shembujve. Në surën Hud, çfarë thot Allahu te bareke ve teala? Mathalul fariqaini kal a'ma wal asam wal basir was sami'i hal yastawiyan mathalan afala tadhakkarun. Sadaq Allahu al-azim. Të vërtetën e ka thënë Allahu Xhelalu Xhelalu, shikoni çfarë shembulli ka prua për me kuptu si do këtë një besimtar dhe një besimtar. Thetë Allahu Xhelalu Xhelalu, shembulli dy grupeve. Kush janë këtë dy grupe? Musliman dhe jo musliman. Thetë Allahu Xhelalu Xhelalu, janë si i verbri, a i shkas shef, dhe i shurti, shurdër është, nuk njën hiq. Dhe a i cili, ka ona tjetër, muslimani, a i cili ka sy, she, dhe a i cili dëgjon, i punon veshi. Thetë Allahu Xhelalu Ala, heljes të ujani me thelen, ju, o ju njerës, komplet,
në botën e juve, a i logarit një qëto dy veta njësoj? Tani, për ta kuptu shembullin, kimi paramendu, na ketë kena po, apo, të verbër, qorë. A ka dikush pineve që s'ka po një të verbër? Ketë kena po që qdo këtë një të verbëri. Tani, paramendoje, djetarë kanë donë, në këtë shembull, Allahu ka pruve me dhjetra dhe qindra porosia, ketë mangësi që ka i ka i verbëri, baja jo besimtarit. Ketë për parësi që ka i ka, a i shka ka sy dhe shka ka vesh, bartja muslimanit. Për ta kuptu qartë, sa është gjendje e keqe, mos mu kanë muslimanit, Zotin arrujt. Dhe ne forcoft imani. Andoj shikoni, Allahu që ka pru shumë qartë. A e njifë një dverbërin? Po, atëherë. Merë në dverbërin si model dhe kalone në kuptimin e imanit, qysh është Allahu një jo musliman. I cili e ka mohu Zotin, e ka mohu pejgamberin, ka mohu ato që ka i ka kërku Allahu Gjellala për njerëzve me i besue. Shikoni tani, sa ka këtu mësime? Djetarët me cindra mija mësime kanë zirë. Po shkurtimisht, ta ti munësht edhe të shpia mi me nëzirë. Qka të shkon menja për qorin dhe për qurtin që munët me pësu keq, dije se që ata e ka edhe jo muslimani. A i shka s'ka besim, shka s'ka iman. Me dverbrin, shka dush munësht me ba? Lun me ta, banajgare me ta. Apo, e tu ca dush, janë dronë kiblën, i thue na ambëlsiren edhe ja jap helmin, ku e diaj? Edhe o shurth, nuk mundet me e dëgjue, zani se dikush mundet mi bo keq, e kështë të më ratë. Andoj që kështë farshemulli ka pru Allahu Gjellola për ta pru në mënyrë figurative, ti e shë dverbrin dhe paramenoj jo muslimanin. Andoj ka thënë Allahu te bareke ve teala, heljes të ujan, a i logarit një të barabartë të të di, a e logarit dikush, atë shka ka si, ma shka s'ka si, njësoj, a dokën, s'ka mundësi. Thetë Allahu Gjellola, e felat edhe kërun, asë pe kuptoni tash meselën e imanit edhe jo imanit? A dhe në këtë kontekst dhe të flasim sot me lejnë Allahut të bare kjo vëtela. Shembu në gjajshëm që ka në orë në Kur'an për ata i cili do në muzgjerue, dhe këtu e silën edhe një herat regullin që ka përmendëm të ulemave, gjdo shembu që ka vjen me një sure, këtë surja lidhët me ta. Në këtë sure, surën Hud, ku e ka pru Allahu shembulin e qorrit edhe qurdhri, ku shenë përmen, këtë pengambert. Dhe që kanë bëha ato me pengambert? Pengambert kanë thonë, hajtë shkojnë e ka zoti, të pështojna. Ata kanë shku në kundër tënë. Se njani e qurdhit, qikati, qurdhit. E kapë qurdhin, ti, apo. Edhe du hecë me muhe. Njani tjetër do me e kapë, se ti do me i bo shërë. Njani e kapë një qurdh, edhe një dverbër. Edhe thot, ecë me muhe, tjetëri e kap, a diki cëllit mi shku e pas? Nuk e di. Apo, që van? Hutohet. A ne kanë ndjetor, në këtë shemë, Allah u ka pru me qindra mësime. Se si ta kuptojna imanin dhe kufrin. Shemë u në gjajshëm ka nërë në surën Fatir. Në surën Fatir, ajetin 19 dhe ajetin 22, thot Allah u te bareke vë tala, wa ma jestawil a'ma wal basiru. Së janë të barabart, a i shka shë, ma shka shë. Nuk janë barabart. Dhe shiko ka kalu nga ajo shka na e dina. Ke dunjaja pranojnë, qorri nuk ka si a i shka shë. Mirë, po nuk e pranojnë se a i shka ka iman, a njësoj sigur, nuk o njësoj se a i shka s'ka iman. Dhe njësoj jambe, kejt një zot nga ka kriju, eks të mëra. Pas e dhe të Allahu Gjelluala, wala dhulumatu wala nur, së janë të barabart ta, ersirat me dritën. Nuk ka njësoj kur jenë dritë, edhe kur jenë tërë. Thëtë Allahu Gjelluala, wala dhillu, wala lharur, si janë barabart, ha, hija, ku është flad dhe ku nëzatë. A njësoj? A njësoj si kur jenë në hije, është freskët, edhe me një ven ku o vape madhe? A janë njësoj? Nuk janë njësoj. Edhe gjendja atyre njërzve që rrinë njënin hije edhe njënin në vape, dalojnë. Ajo është nazap, kjo është në freski. Thetë Allahu Gjelluala, wa ma yastawil ahya wal amwat, si janë barabart të gjallët me të vdekurit. A janë barabart? Një i gjallë dhe një i vdek. Dhe ky shembull prapë do të na vjen me një shembull tjetër që i ngjason muslimanit dhe i muslimanit. Thetë Allahu te bareke ve teala, inna Allaha yusmi'u man yasha. Thetë Allahu Gjelluala, veç Allahu ja jep shikimin kujt doje. Që do të thon imanin sun ja jep askush njerit pos Allahut Gjelluala. Njëri thot, kjo për kanë vlenë, për kejtë. Shiko që ishë vazhdojnë ajetë. Thotë Allahu Gjelluala, wa ma ente bi musmi'in, as tjo Muhammed, së një jepë si ati shka s'ka.
Dikush më në thonë, po Muhammed e sa ma mundet me e bo një qërë me pa? Thetë Allahu Gjela, jo, veç Allahu. Dhe mon, imani o dhurat, hedije, kristal pi Zotit, s'ta jep kërkush, veç Allahu. Dhe këtu do të dhimë të një shembul, në mësim të këti shembuli, se sa do të me lutë Allahun me dhënësi, se se ka kërkush në dorë, veç aje ka. E sa njërë dhe qiko, mundon me gjithë uzime në loj loj, ersira, a nuk e din se uzimi dhe shikimi dhe dëgjimi dhe udha e drejtë është veç dorë në Allahu Tebareke ve Teala. Thëtë Allahu Gjellë Gjellaluhu, wa ma ente bi musmi'in men fil kubur. Thëtë ti nuk mund është mi dhanë, ha, ti nuk mund është me e ba me ni, apo, ti nuk mund është me ba me ni ata i cili janë vorë. Mon, sa ka gjasa mi a këti shikimin na dikujna, mi dhanë iman, qatë sa mund është me qunit një të vdekt. A më nëshme quë? Ska më. Kjo është shembulli që e ka sidhë Allahu Tebareke ve Teala në këtë kontekst. Në surën Ra'd, surja 13 të Allahu Tebareke ve Teala, në ajetin 19, e fe men ja'lemu, enema unzile i lejke më rabbi ke l'haku, ke men hua a'me, a janë njësoja një njeri, cili, e din sa jo që ka të kena zbrit ty, o Muhammed, o haq, dhe njani cili o qërë. Njani e di se Muhammed sa më është haq, dhe Allahu Gjelluala, mi u thonë këtë në e tjereve, kur bi thuti jo besimtar, pa besimtar, s'me morin vesh. Dhe Allahu, a e dini qorrin? Qora. Andaj djetarë kanë thonë, a që është i qartë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam në pengamberin e ti, vesh qorri si shkën mas. Dhe që i verbëri? Apo? Mi për këtë verbëri, do të folmi se pse do të mirë logari kë njeri. Dhe Allahu te bare kjo e tjara, në surën Ghafir, surja 40, ajeti 58, dhe Allahu te bare kjo e tjara, wa ma jastawil a'ma, والبصير والذين امنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء سشتي برابرت çorri me çka shef shikoj sa përsëritet në Kur'an kjo pse përsëritet se moti e shet çart unë shet çart se ai çka paska iman paska sy por me kuptua çka s'ka iman s'ka sy a janë nisoj a mund me çet a mund me sigurt ai çka s'ka sy çish mohot shikshi rrugën sa ka dalë e kështu me radhë kit kjo për çfarë argumenton. Argumenton për madhështinë e imanit. Sa është me pesh imani? Sa me pesh? Ma shumë se sa syni. Se Allah mundet muslimanit mi amursit, mi adhon imanin. Apo? A shumë pi aty në shakan sy s'kan iman. Shiko? Ka pasë në kone për nga merit a.s. sam, dverber. Ama imanin e kam pasë në qilë. Muezini për nga merit a.s. sam, më konë i verber. I verber të konë. Ama i ka thirë ato shakan sy në gjennet. I verbur u konë, s'ka pa. E ka thirë e zonin që të dhonë. Mi thirë për të Allahu të bareke u e tjare. Thëtë Allahu gjelluara, si janë në barabart i verbëri me atë qka që. Dhe nuk janë në barabart ata që kanë besu dhe bojnë vejbrat mira me njerëzit e këqi. Që të barabart? Njani thotë s'ka zot, njani thotë nuk minë në logari. Njani thotë unë se njo Muhammedin për profet alayhi salatu wassalam. Nuk i njo profet unë, nuk i njo pejgamber. Thëtë Allahu gjelluara, këto si janë barabart. Ju sa të doni, pra njerëzit sa të doni le të rvatën. Shiko se të ka një rvatje të madhe me thanë, kejtë zotit jena na. Kejtë në punë këna me një rahmet. Kjo mashtrimi ma i madhë që është ba njerëzimit. Qysh këtë rahmet? Sot ti agjeron, njani sa agjeron. Nisoj, te Allahu. Njani munohet, njani smunohet për zotin e vetë. Nisoj, ti e vlatë të tu si ban nisoj njani të ngonë e njani të ngonë. Thu që kja ma i mirë, që kja ma i keqë. Pse? Se që kja të ngue. E Allahu që dhe dhe ropë të mi shka mgojnë mu. Së janë si ato shka së mgojnë. Kuptoni? Kjo shumë rëndësi për ta. Për ta pas në menjë. Dhe Allahu që dhe dhe kalile me të dhe kërun. Shumë pak ju pëmenoni. Shumë pak mon, shisa qartë ja këna pru. Pap, prap ju përzit. A thupash, që ka që është ta? Në gjithë dherë këtë dherë e gjështë, jo besimtarja. Allahu dhe dhe kalile, shumë pak ju po i daloni gjëra. Dhe ajeti më i ranë që ka arë për këtë aspekt është në surën Al-A'raf. Në surën Al-A'raf, surja 7 në Kur'an, ajeti 179. Ky ajet dietar i ka shtong. Ky ajet ai dietar i ka shtong qallon çu ky ajet i dridh zemrat. Ka lidhje me verborin dhe të shikuarit dhe të dëgjuarit. Te Allahu xhelalu ala. Wa laqad dharana li jahannam kathiran min al-jinn wal-ins. Te Allahu xhelalu ala. I kemi krijuar shumë prej gjinëve dhe insanëve për xhehenem. Zoti na rujt. Shumë ka krijuar Allahu xhelala apo për xhehenem. Mirpo, ai ka krijuar për xhehenem,
ato e meritojnë xhenim, ato e ka më punën për xhenem. Thet Allahu xhelu ala, lahum qulubun la yafqahun biha. Ju kena dhon zemra, mena si përdorin ato. Ja ka dhon Allahu mena, ja ka dhon zemra si përdor. Nuk e përdor për atë çka duhet, a e përdor për gjëra çka nuk i bën dobi. Thet Allahu xhelu ala, walahum a'yunun la yubsirun biha. Ju kena dhon sy, nuk shohin. Ja e pa Allahu sy në njerit, edhe ai prap thot ku a Zoti. E ka kriju qillin, tokën, vetën, ja ka kriju gjitha të krijesat mloja, ja ka ba Allahu argumentet, dëmon, e ngulfat në argumentet ata, a i thot, a qarta janë senë ata? Ku ka ma qartë? Isha njerëzit të vdek, për dit, thot, a është ahireti sigurta? A ba, ha mëncohet, se? Sepse nuk e përdor, aqë shisja ka dhe Allahu të bare kjo e tale. Thot, u alehum e dhenun, la jes ma une biha. Thot, Allahu, ju kena dhanë vesh, snin. Sa njeri i thirë e zani të shpia, senin. A ka më shurë se që ki? Jo një thotë pa ti punon veshi. Po që e zani në njëraj, si mës me njëraj. Sa, për pas herë di thotë, hajja alës sala, ajde hinë gjernet. Aj, thotë që edhe një lojtë a luj. Ma vonë ka marë. Edhe kë njeri pas taj, qka kam i thonë zoti gjele gjelalu? A nishe be, a nishe? A nishe, a fësin të të thirë ty e zani? Apo, a mund mi thonë dikush Allahot, jo, unë s'kum nije? Ta është edhe në telefon, apo? Munësh, me një shtypurit programit ka zonë, ej, ka një vakti për në gjennet, falu. A më njëri, e hek, apo? E hek, e nuk e do ata. A ne, thëtë Allahu Gjellu Ala, i kanë vesht, nuk dëgjoj. Thëtë Allahu Gjellu Ala, ula i kekel en am. Këto janë si hajvan. Allahu në rujtë. A ka cilësi ma të keqës e që kjo? I ki vesht, senin, e zanin. I ki sytë se shë Allahu Gjellë Gjellalu. Ti ka dhanë Allahu krejt të të mira dhe mundësit. Për mu lidhë me Zotin, ti nuk lidhësh. A ka të është dalim e zani që thirë për hajvani dhe për një njëri shka si përgjigjët? Thetë Allahu, u lajk. Kjo Kur'an. Allas këna një tefsir kur gjo. Shiko atje. Diku shtot, shka u bo? A ka njerëzë si hajvan? Shiko surën e 7, surë e Araf. A jeti 179. U lajk e kele lam. Këto janë si bakti. Shloj me kulot, shloj tufa, nuk ka problem. Ama me një e zonë, me një Allah, me një për nga merë, të nuk i një. Të të dhe u gjellu ala, bel, hum, e dhallu. Jo veç kaq. Këto janë ma poshë se hajvani. Funi funit, hajvanit ja kena mor menën, se kena bot të klif hiq. Se kena ngërku me fe. A insonën e kena ngërku. A isha ketë përveç fejes. A isha ketë përveç zotit. A isha ketë epshet isha. Së në mashtronë vallajnë trekti një dinar. Dhe të bere, kini pa në market kur shkoni? A kini ba, thot edhe një dinar, zot një ju mungon. Pastaj, që ki njëri, a mundet mi thonë zotit, se kam ditu në shka du të me ba, që ishte ati dinarin, gjdo mishterijes, nuk të ike, se ashtë duesh me të adhan, a ba, ti e dishe se shefiot talipat dinar. A ba, thot shire, më fala ma, unë jam punëtor këtu. Shefi e lip, dinar, se ma nalë pi roge. O me ta nalë pi gjenemit, me ta nalë pi gjenetit, si speshati. E thot edhe u gjellohala, këta janë më poshtë. Ula ike humul gafilun. Këta janë gafila. Që thonë gafila? Gafila janë indiferent. Ti, do të kthejme tani të shembullë. Ti shurdhit sa të dush bërtiti. Ja? Se ka një mbuloja. Bërtiti, o, ti njëra, i të nije. Dhe ju sele shenja ti heq. Apo, për shembull dverbrit. Ti mi shku të laf mi po rreth. A jetu më po, a jetu. Qa ban e, a jetu. Qështu, ingur, pse? Së nuk shef. Ti sa i dhu njerit, o ti ka gjenem, ka gjenet, kena me deg, kena më mor logari, Allah unë ka ngarku, kjo jetë nuk ka hajgarë. Ata e shesit verbrin. Thot, kalot ajo tema ku kem varzit, për trekti, për epsh, për raki, për zina, se sa i sni, këto si nin, a i nin vesh qefet, qefet e vetë. Andaj kjo është ajo që ka arë në Kur'an për qështjën e shembujve, të cilat e qartësojnë qështjën e muslimani dhe jo muslimani. Qka përfitojnë nga kjo? Ka këtu shumë simit e ndërruaj gjemë li. Andaj, nasihat, para se të him të mësimet. Lezën e Kur'anin shumë. Na jemi në muajnë e Kur'anit, shumë për e gjematlive pysin, o gjo sahat me, mi ba, lejo, mira me bëhat me. Ma mirë sa me bëhat me kuptu Kur'anin. Një ajet me kuptu, që me ta pështon gjennet, a shumë ma mirë sa shumë hatme. Po, imamat e mdoj kanë bo shumë hatme. Paj, imam Shafiu, është e njohë, 60 hatme i ka bon në Ramazan. Di hatme në dit i ka bon. Në gjithë dite, ka një hatme. Dhe hatme në ditë. Ama imam Shafiu, 11 muaj veç me Kur'an a morë.
E ti e une, një mët muj me shka mirëmi, kejt e di me shka mirëmi, e që shmenove ti për një muj tash me fitu se vap, a i shka s'ka kapital, së në fiton. Apo, ti du njani pa, ka në bo miliarder, po pa e ka pas një kapital, e ka shti, e ka fund të rekti, pas ta i ka arda, po, tash a i mund me po qefe, e mund me ta me lujt me para, po. Apo, ti s'ki as kapital, une ti s'kemi kapital, qështu ti ka dal të ndrejshën e qket balkonit ti vënoj do lullet mira, o ti bur, dreqet temelin, neve në duhet temel. Jo, na mas Ramazani që jetojnë a jetën? Që jetojnë a? Në gjallë indiferences, në gjallë nga fletit. A therë na duhet me investu në kapital, temelet e forta. Imam Shaviju, imamat kam pas temelet forta dhe normalit se haj në njeri cilin 11 muj, gjdo sahat, veç me Kur'an mirët. Që ka me bajnë Ramazan? A i mshej libra tjera? O ta është veç ka me ledzue. Apo? A 11 muj a mirë me ta. Andaj duhet i dalon këto gjëra. Dohon, si nasihat, si këshil. Lexo Kur'an sa të mundesh, dëgjo, por koncentroju me kuptue. Sa të mundesh, Fatihan, tin që këtë Ramazan, veç Fatihan me kuptue, ke fitu shumë. A di pse ke fitu? Se ti 11 muj tjera shka e lexon Fatihajën namaz e merr vesh. A me mor vesh, o me sejle madhe. Me mor vesh është me sejle madhe. Andaj, duhet besimtari, përveç hatmeve, me investu, me kuptu këtë Kur'an të matë Allahu të bareke vëtale. Qka fitojnë nga kishemi? Cilat janë porosit e këti shemët se ka sejnë Allahu të bareke vëtale? E parët në ruar gjëmëtli, kanë thonë djetarët, vlera e synit dhe veshit. Nuk ka në trup njerit më të mloja se sa tri gjëra. Qa i ka përmenë Allahu shpesh në Kur'an. Këtu i kemi vesh dy, në ajet e tjera, a përmenë edhe një tjetër. Cilat janë tri gjëra më të mëdha që ka dhënë Allahu xhelalu ala njerit? Cilat janë? Plot për njerëzve nëse i vetë, shumë e nalë njerit, cilat janë tri më të mira që ti ka dhënë Zoti? E këshirë kerin, thotë i mira, këshirë shpijën, ja, Allahu xhelalu ala këta nuk i në mëllon farë. Qëfar thotë? Shikimi, dëgjimi dhe zemra. Tri begatit më të mëdha. Nëse dimi përdorë, hinë gjennet. Së ditë mi përdorë, hinë gjennet, Zoti në rujtë. Tri, cilat janë tri? Shikimi, veshi, dhe zemra. Kanë thënë dietar, gjitha informatat e njeriu janë burim i veshit dhe synit. E si i kemi kombinu me zemër? Për shembull, tek e pani diçka, edhe mo tan kohën e disë çka çështo. Pastaj kombinon. Edhe nin diçka, pastaj kombinon. Apo a ka diçka tjetër, burim der me hit e njeriu jashtë synit dhe veshit? Me mësu diçka. Shemo ti kur do më mësua fëmijën, pedagogi, çka bën? Nana, baba, kërë e mësojnë fëmijën, thotë këshyre, në gojëm mirë, a ka vesile tjetër? Ska. Ketë mësimët që e kina morën, ketë dunja, ketë ti shka i di, ketë. Normal, nuk dina palesa, po qëto shka i di, ketë i kine për një të synit dhe veshit. Jetë edhe një proces tjetër, me i qunë zemër edhe me i punu ato. Zemra i merë dhe i punon ato. Thotë që të janë gabim, që të janë mirë, që të janë gabim, që të janë mirë. Apo? Andë kanë thonë djetarët, Allahu e ka cilë shembullin e imanit dhe shembullin e kufrit dhe shirkut dhe mos besimit si shembullin e synit dhe veshit dhe zemrës. Mi amor që to njerit, a jetë më njeri? Njonit mi amor shikimin, dëgjimin edhe zemrën. A e merë më termin e njeri që kitë? Jo. Pse? A i mundet kushtimisht, nga se këtu shembullin e shumë i gërshetu më nëjna. Se njeri kërë thu, ja merë zemrën, po si jetë njeri. Jo, këtu është përselim imani. Por shumë njani, s'ka iman. Nuk ishe ajetet e Zotit, nuk ishe faktet e Zotit. Ti esha të leviz, të punu, të munu, e kështë të mërat. Thu edhe që ki i dekta, Allah dhe të po i dekta. Qishtë ta kovdhe që i dekta? Njani s'ka si, s'ka vesh. Apo? S'ka ka i përjeton gënacit. A është që ki i gjallë? Jo, bartet e imani. Andaj, gjëja më e vleshme që ne ka dhonë Zotim, si mi parë, është syni dhe veshi. Syni dhe veshi është një diskutim të musliman. E parë, cili e ma i vlefshim, a syni a veshi? Debati madhë, së është e ma jonë kjo. Argumentet thonë më afer, ajo që ka e shohim, është se veshi o ma i rëndësishëm si sa syni. Argument, shumë argumente. Prej tyre sa Allahu gjithmonë kur e përmenë Kur'an, ja u kemi dhanë, ha, këto të mira, janë ispite veshi. E kemi dhanë veshin, synin, e kështë më ratë. Më gjithë mund kuran rëndit e vjen, veshi, sini, veshi, sini. Më në veshi e para, pastaj sini. Argument tjetër, kanë thonë djetarët, se Allahu Gjellë Gjellë Luhu nuk ka bo pengamber
shurdh. Në amen, nuk ka pengamer shurdh. A ka pengamer? I verëmër Jakubi a.s. Mirë po, qka argumenton kjo? Kanë thonë, kur Allahu dikujt ja merveshin, kanë baru qështja tina. E lusme Allahun që Allahut në erun dëgjimin, dëgjimin e dëbishën. Andoj që këtë djetarë sa fel ka nje me e të diju. Dhe tjetëra prej argumente ka shumë. Kanë thonë djetarë, nuk dim sahabe shurdh. Nuk dim s'ta ka ardhë një histori sahabe që e ka besu për nga me nësesellem e tjetë shurdh. Anë to ka të verbur, ka një numër e i konsiderushëm për i të verbur. Dëmonë që s'kan pa, pa i ka besu për nga me rita lejtë salatë samë. A ka shurdh? Djetarë dhojnë, na nuk dina. Se dinë dhe një shurdh që u konë sahabe i për nga merit sallallahu aleyhi ve sellem. A me të dëruar që më të li, shiko këtë një met, ti shiko këta e përdor për dita, ja div lejërën, ka dhënë Allahu vesh. Apo, sa njeri gjithë dhite mush me muzikë ta. Dhe pasaj e dëgjën Kurani, dhe që apë thot kjo? U ti e ke mush me muzikë ata, e ke mush me haram, zë nuk ka ven mo. Kini pa një gotë kër e mush mo, qysh me e mush me diska tjetër? Ka dhënë, ja, shpraze, pasaj e mush me Kurani. Nuk ban, domthon, ti e ke një zemër, si ka thënë Allahu di, një e mush me haram, një e mush me Allah. Jo, jo, në çata e ke? Mush me çka dush. Apo andaj shikimi të ndëruar që më li, dhe dëgjimi janë nimete të mëdha të Allahu xhelel xhelal. Këtë vesh, a dini pse na ka thënë Allahu? Me ngu Kur'anin. Me ngu fjalët e mira. Me domthon, me dëgju vetë çka është, diçka që na afron te Zoti xhelel xhelal. E shikimin sa njëri shikimin e përdor haram. Apo sa njëri e përdor shikimin haram, shë gra haram, kullohet ngra haram, shë gjërat liga, që është del para Zotit Gjeli Gjelal kë njëri? Allah dhe të ti këmallu në të sitë, me shikuk si gjëra haram? Apo, adaj, duhet fillimisht të adim se shikimi dhe dëgjimi shumë i rëndësishëm, ma e rëndësishme se kjo cila me i përdor të dyshqisa, me na furnizu me iman. Ka plët e shojnë botën, po se shojnë akiretin. Andaj, shikimi dhe dëgjimi janë mjetet vetme për me mërit e Zoti Gjele Gjelaluhu dhe në gjenetet e tina. Kjo është mësimi pa. E dyta, kam në djetarët, qka thot kjo shembul konkretisht për muslimanin dhe ju muslimanin? Pse ka thënë Allahu qorri dhe ishka shë, shurdi dhe ishka nin, shembul dhe muslimanin dhe ju muslimanin? E para, kam në djetarët, muslimani e shetë vërtetën, vërtetën e kësaj bote dhe të vërtetën e ahiretit. Dhe e kundërta. Ai që s'ka iman nuk e shet vërtetën e kësaj bote dhe të ahiretit. Tani krahaso sa dush. Keni pa muslimani këtë dunjë është ndryshe, jo muslimani gjunaçari është ndryshe. Nisën vetëm është ndryshe muslimani, të njëjtin jo muslimani është ndryshe. Apo, për shembull, më kena pru për shembull. Nëse vetë ti musliman, pse kena ardhur këtë dunjë? A je ti? Kena ardhur me adhuru Zotin Xhelel Xhelaluhu. Dhe me shkue, me dhe në logaritë Allahu të barë kjo hotela, e fitojmë ose gjenetin ose gjenemin. Nëse e vetë rrugës një jo musliman, pse kena ardhë? Thotë, një jetë e kena, du të me jetu që ta. Apo, shumë bitën e se dim pse. Apo, kanë shkujt libra, pse ja e stërios pasës? Në fund ka konkludu, se dim pse nga ka kryu. Shka libra këtë dunja? Andaj i gjenë plot për ateistave përfundojnë në vetë vrasje. Pse? Thotë, kjo jetë s'ka kuptim. Shumica filozofave kanë dhënë njëta s'ka kuptim, është gjë e gjës. Pse? Qor, normal se për ty është gjë e gjës. Ama për muslimanin jo, jo. Unë kam vesh, unë kam një hakum, unë kam një të vërtetën. Unë e di sepse më ka kriju Allahu Xhelli Xhelalu. Andaj mësimi i parë që kanë dhënë dietarë, mësimi i dytë pak, është se muslimani është të vërtetën. A e dinë pse na ka prua Allahu Xhelalu në këtë dunjë? Edhe këtu është një meselë tjetër. A ka mundësi muslimani mu kaplu nga verbëria e jo imanit, ka mundësi. Qatë sa ki iman zemër, qatë shkysi, qatë që ishet vërteta. Qatë dosë, qofte dhe, e kini pa dohë, thotë, shama, afroma pak. Apo, ka dhe kështu, ka musliman, dushme afru pak. Apo, dushme e shkun pak. Se, sa i pilark nuk e shë. A ka njëri pilark që, thotë që e shërri kuatarë, si Omër Khattabi. Omër Khattabi vikeni njëri dhe në të tiske arë për kajrë, e di une. Dhe dilke që i në fund ka arë me vra Muhammedin s.a.s. Ka e një kaj. Në apërmenëm një shembull tjetër, apo Abdullah ibn Mesudi. Abdullah ibn Mesudi hinë në shtëpi. Shikosh çka do mëndon, sa isha e larg. A dhe muslimani të ndëruar, do të mbelut Allahun, o Zot, ma mundso pi larg me pa. Se ka mundsi të ndjarm, ku të vjenë ngat më vërshimi ku të hinë në shtëpi më skiva. A më me pa pi larg, janal. Apo e nën murr. Hinë Abdullah ibn Mesudi në shtëpi. E filloi me pa muhabet pak me grujën. Tha era keqe diçka të ardh. Ha? Jo era keqe konkretisht, po era, domthon, e pa prek dikush
familjen time në kuptimin e imanit. Tha, shka puna? Para sajna, në muhabet e sipër, gruja vet i tha, ishte në kone Omer Khattabit, prijës. Abdullah ibn Mesudi ishte alim. Alim i madh. E respekton të shumë Omer Khattabit. Edhe kishar një gruje, apo, kështu vjen dikush dhe tashlon. Ama Abdullah ibn Mesudi, far, pa shumë. Tha, i tha gruja vet, pse ti o burjem nuk i li pak ma shumë rogë krijetarit? Shiri njerëzit sa shpijet e mdoja, na metëm në kasole. Apo? A dherë tha, ku shakon këtu? E pa aprish dikush, pilarke ka po? E pa aprish dikush, ma veti. Tha filanja, tha jo zvjen më këtu. Pse? Une kur dola, para se marrë e gruje, ti skeve të folë kështu. Erdha jo të aprish, një pa plët për njerëzve. Ta ma me ka kejtë grujën, kinë regu, ka harmoni, ta kohët ajo me dikan atje, kur ta këshirë shftirën e ka va, e dini ju. Vram, pse? Se thot, ha filanja, ti thu kushkeve, subhanë Allah, mirë keve. Pse? Se gjithë mund ka diçka që mund një aprish, apo, mirë pa përdojmë Mesudi, qëfar? Aje kish me iman. Dhe ka. Ti, pilar, diku i duhet një mujtë ditë se në marrë veshaj. Një mujtë ditë me lanë. Valla, dikan, 20 jetë në donë, ha, apa ndru diçka? O ka ndru, apo, ndroj dunjaja. Apo, e kështu më ratë. Muslimani vëzër e ka shikimin e largët. Shë e largë. Shiko muslimani, sa tutët për vdekjes. Në kuptimin pozitiv, jo negativ. Pse, se di që ajo mundet me arë, sot e nesër. Nërsa a i tjetëri, jo, bërë thotë, si jam rrenu në e që këto. Apo, sa, dikush thotë, po, nuk thotë bajtë se kumë njune, po, jo, këshirja jetën. Këshirja që isha gjitë njetaj. Një njeri cili tje e shë i daldis mas harameve, i daldis mas kësaj dunjaje. Qa ta mërë me e një ki? A te di që ka me deka jo? Mi thonë që ati, ej, nesër ka marrë me të morë. Me ditë sigurt që ati në vend, ndoshtë ta alivanosët. Një vdekje klinike, që ka i thënë. E kapë një loj shqecimi. Muslimani e di, nështë ta e gjerin e kapë ma 60 vjetë, s'ka problem, a i si sot e pretë. Se, larkë që ajë. Sigur Abdullah ibn Mesudi, kur i këshillon dhe musliman, shfar i thënë te. Oj njerëz, ajo shka vjen ma 60 vjetë, a si sot. E përmanë, vizirat me kaluar. Andaj ti ndasht letove 60 vjetë, ndasht 100 vjetë. Vallaj njësoja, qatë di që ka marrë njësoja. Andaj, muslimani, shelar, kanon djetarët, ki shembul është argument, i qartë. Sigur është ka she. Apo, krasoj është dësen timanit, me atë njeri shka she, dhe është ka s'ka iman me atë shka s'she. Dhe kitë këto ajete, në fund prap pishur dhe nuk i ninë. Andaj, ta lusme Allahon, bashkarit që Zoti, në jep iman me një e largë. Se në akhirat në duhet kjo. Në akhirat në duhet me të madhe që Zoti Jon Gjele Gjelalu në përmet këti të gjimit dhe kësaj bindje me na fund gjenetet e tina me lejnë Allahu Tebareke u etera. Në kanon djetarët, muslimani shë e shëtë vërtetën e kësaj bote edhe të akhiretit. E të akhiretit? Të akhiretit? Njani do të qysh me e pa akhiretin? A një kibati sa thonë, bo më pak më të meqëm. A u këthi dikush? Në me këj dy shumë, a di filozofi fejla. Po u këthi shumë. Allahu Gjellola ka kallëzun kur anë plot njërës që janë këtije. Pitinve qa gjeku e ke morë Shqipën. Qëto shëta kanë shtike Shqipë, qëta e din ma mirë. Jehudit. Allahu Gjellola në kallëzun një njërë në surën e lëbëkara. Një djale kishë vra haqën e vetë. E ka vra edhe e ka qitë nudhe. Edhe janë nisi të kajtë, kush me ka vra haqën. Qështë janë plot? E banë shërën dhe thotë, kush e banë e besu banë Allah? Ti e banë. E Allahu Gjellola e zbuloj. Qëfar tha? Musaj e sëram tha, prendin një lopë. Ato se dishtë tash, ato bile i than, e të të khidhën a huzua, të e të bëhaj gara me neva. Në a kina njerën e dekë, tu ti du prej një lopë. Kështu janë njerëzit, se kuptojnë. Dha prej një lopë, qëfar lopë e deri në fund, e pagujten me altan, e prajten lopën, në fund, tha tash, merën një copë lopë edhe mëshon një njerit. Edha i uquë. Uquë. Uquë në kam, tha, ti një pjem, ti më ke vrahë. Edhe vdicë. Allahu Gjellar ka kalzu plët. Ka pas një qytet komplet Allahu i ka myt. Në kuptim ja ka murë shpirtin. Prap i ka në gjall. Ka qenë njëni prej rastet që i ka përnë Allahu Gjellar në Kur'an. Se një njeri ka shkue të një qytet. Rafsh. Ka thonë qyshe në gjall Allahu i kitë ke qytet. Ka thonë nalë pakti. E ka shtin gjum. E ka shtin gjum. 100 vjetë. Në fund e ka qu. Qire ushimin. Qire pijen. Qire. Për Allahu gjitha shumë e letë, na do të vinë të një shemull dhe rinjallës. Mirë po dikush dhëtë, a ka ardhë dikush pja tje? Po ka ardhë, këto njerëzi. Po kush janë ma i qarë që ka ardhë pja tje? Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Isra'i edhe me Iraqi është argument se një njeri ka shkuandej dhe ka ardhë prapë.
Andaj kanë thënë djetarët, Allahu Gjellë Gjellalu ja ka mundcu Muhammedi S.A.S.L.M. me e pa akiretin Isra dhe Mi'raj. Andaj kura këthi pe Isra dhe Mi'rajit e ka pas fuqin e madhe. Shumja ka thënë Allahu një takat madhe. A më nëshme paramenu? Paramendo e tash. Paramendo, me në qua Allahu në ahirat dhe prapë me të këthin këtë dunja. Qështë ju folë ti mo njerëzve? Qështë më nëshme ju folë njerëzve? Të ishe atja të të bëha i gardë, a janë belmen për këto. A jam me më këto shka i prajtë të njerëzi. A ne më nësam shpesh dhe ke, o, oh, ju njerëz me pa, me di që akum pa une ju. Ju as gratë juve si prajkni. Më në mundet për para menu një njëri, për shemull, në kriz të madhe. Më ere një shemull këtë dunja, vërshimi ma, tërmeti ma. A qëkon me një, kata kallë më sututni, që shme më sututni? Më mora më tut. Vërshimet e mojë është farë, s'ka ko për qefe. Muhammed e Sam e pa akiretin dhe u këthi. Andaj shpesh për nga me dhe Sam, nëse në mundëson Allahu në njerë me mbajt një vargë shembujt e hadithit, si ne ka kazu shpesh me mësam, shembul i kësajla, sikur, shembul i kësajla, e ka pa në khirat një diçka, dhe ka kazu në këtë dunja. Për mësam, Allahu gjithë e ka kazu në gjenem. Apo do me pa mi gjentan shatu gjek, e ka kazu. Dhe në funi ka kazu për mësam, këtë dunja. Ka thonë e kumpa mi gjentan e Ebu Talibin, tu djek në zjarë, e luta Zotin me e pështu, nuk mujti me pështu. Se ka bëhë shirkë. Dhe du të vim të shirkë, pëse Zotis e falë shirkë dhe kufrën. Tha, atër i thashë o Zotë, lesoja pak. Atër, ja veshë një par nalët gjarëmit, i vlojshin trunët për i nëzëtsijës. Kështu, për gjithmonë. Edhe, shka do më donë? A e ka pa, tani e ka për njësue. Apo, i ka thonë, a do mi pa zina qarë që i gjegën? Kyrë. A do mi pa ato shka mirë me kama që i gjegën? Kyrë i ka thonë. Edhe kur ka arë Muhammed Sam, ja ka kallëzu njerëzë. Ai nuk mundet me, domthon, nuk mundet me ta kallëzu foto. Se ti për shembull keni pa shkon ti me një vend, një detje apo një vend të mirë, edhe kur vjen te shtëpia, për shembull, çfarë ju thon njerëzve? Ishte kështu, kështu, kështu. Ti ja u përshkruan parafërsisht. Njëri thotë, "Çish dogot be? Ah, hajde shkojta." U shkosh atje, e shef. Andaj Muhammed Sam ishte në ahiret dhe u kthye. Isra dhe Mi'raj. Dhe Allahu xhelai ka kallëzu shumë gjëra, sa ti janë të njohura në mesin e muslimanëve. Andaj, pika e parë simi, që e nxjerra nga kjo, është se muslimani sheh dhe nin. Jo muslimani nuk sheh dhe nuk nin. Kjo është ajo që ne kam përmendur dietarët në këtë kontekst. Simi tjetër që kanë nxjerrë dietarë, ka shumë simi të ndërrohë xhamati. Dhe thash edhe një herë përsëritje. Merret e shtëpia këtë ajet, ajeti 24, sura Hud. Dhe meno, ka të shkoje menja që është i likt, çorri, dije se është pabesitari çashtu. Meno, vetë meno, çorri s'ka mundë të më gjetë këtë çorrin. Mun është me rrejnë shpulla sa dush, se di ku që jam shumër. Apo, pi për mas, thu, ki tjetër këta mëshoj. A këni ba ata, veç ja ndrojnë kibler. Pi sot jena komunista, shumë mirë komunista e në veri. Nesit, jo, sot socialje në tash. Edhe është ati një njëri, qaj o konë komunista, sot o social, tash o demokrat, nesit me ardi, që ka tjerë thot, kush, sa her me i qimet një më konune. Se, se ki qorra, qorra, veç me Muhammed sa më zbataj. Se shef, do thot mirëve jam, ja, si e mirës, po të nuk e shak. Edhe, ma e keqja se suni kalzon, ik, këni ba, shqurë dhe të mi thonë, largohet që i të ra. Allahu gjilluar e përmejnë e shemë dhe muslimanve, wa kuntum ala shefa hufratim minë nar, fa enkadhekum minha. Tha Allahu gjilluar, o ju musliman, sahabë ju tha, o ju musliman, a e dini për ku i një kanë, në buz gjenemit, Allahu ju ka pështuar. Ha, që kërkur e kapti, that's, ik, se këni ba fëmijën, fëmija se ti, e ka opti. Allah do të Allahu ju ka pështuar. Na do të vim të një meti i imanit edhe begatia imanit që ne ka thonë Allahu të bareke vë të ala. Andaj, qërë mësimi kanë zirë djetarë? Kanë thonë, a i shka së shë, si di khajrin qka i banë khajrë dhe qka i banë sharë. La jehtedi ila khajrin wa la jarifu. Thot Ibn Kathiri, a i shka është i verbër, se di qka i banë khajrë, që tu e ka ujnë, se di. Apo, dëshmi thonë, ej, mara. Mara ujë. Se, su se shë. Bile dush me prek, bile dush me afruë, apo, e deri ku të mrije buza e gotës me buzët e ti, mi thonë, he, ta ujë anë kjo, mara. Ushim anë kjo, apo. A në ti e shëtë njëherë, i foli njëri dhe, o, burë, a i të kuptuve këtë mësirën e imanit, a jo. Nuk ninaj. Munë o është me shkun, qële shenë hiqë. Apo, nëon, sikur dëshiron ti dush, o, mara, donë me, mrena me atë përtuve në gjoksin e tina. Shiko që farë kanë thonë djetarët, i verbri, që ati e ka kajrin, që e musafin të shpija e ka se lezon. Gjamiën e ka më prak, s'nin gjamiën. Apo, bile ka njërin të shpija e ka gjamiën, thot, shka ju rejti be hoxha? Shurë.
Shka jo rranjit e bëja të në gjami, shka po thojnë atë në gjami, ja mo? Në për gazeta, në për media. Ha, ju atje në gjami, shka po folni? Po folna për Allahun dhe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Kjo është haptazi. Apo, andaj, i verbri, hajrin e koqë aty, nuk e shef. E muslimani, e shati muslimani si është, dhe mon, i përpik në hajr. Sikur i, dhe mon, tani, kini pa një i verbër edhe një shashe. Apo, edhe e ka në qatë një pasuri, cëli e meri pari? Në i shashe. A mundët kishka së shem e mori pari? Shka mundësi. E tani, kur vjen Kur'ani, kur vjen pejgamberi, kur vjen mësimët, kush i meri pari? A shashe? Apo, a shashe i meri pari? E, ki tjetëri, sa mundë me pa? Dë njerë du të mu afru, apo? Andaj thamë, edhe muslimani mundë nësë me pa. Gjdo musliman, shka ban gjuna, sa tu pa qatë gjuna? Me pa e le. Apo, andaj thamë, për që mund djetarë, kur kanë thamë, dikush thotë, pak gjuna, veç pak kamatë. Ti për qino gjë? Ani, këthe me zarmë, që ishtë dushti? Apo, gjegu pak, veç një gazë dvogël. Ama më kallën teshat e më kallët kejtë. E po, qështoha dhe ke punë? Ti pak gjuna, andaj shfar kanë thamë djetarë? Që ishtë kallët zarmë? Ti a e merë një zarmë të madhë për me e kallë një zarmë? Jo, shkrejpë se vogël, njëherë shkrejpë, e kallë shpijën. Fëmija të lujtë e kallë shpijën, apo? Kështë janë gjunaat. Ti një shikim e shë haram, të shurohëshën ta, benzinamë ta, Allah në rujtë. Edhe Allah të vullohës për e të malkumëve. Shumë është, për nga meri ali i salatë dhe sëram, pëse i ka silë të shembul dhe Kurani, pëse i ka silë të shembul, se njerë suni mohojnë të shembul. Së mund është ti me mohu se qorri shumë pëson këtë dunja. Edhe ai i cili nuk beson, shumë pëson dunja në akhirat. E lusë për Allahun që Allah t'i hapë zemra tona për imam. A dhe kjo është pësimit se nga nëzirë djetarët në këtë kontekst. Mësim tjetër, qëfar kanë nëzirë djetarët? Kanë thanë, ai i cili është i shurëdhër. Ha, i shurëdhër. Kanë duhet më janë pru për me e bindë për Allahun dhe pingamberin alai salatu salam dhe për qëshën e imanit dhe akhiretit? Kanë duhet shberja, ai nuk njën. Dhe mon, njën i thotë, se kun kuptu li gjelatën, se kuptova librin, se kuptova... Kanë duhet më janë pru këta? Më janë pru Muhammedin s.a.s. kisenim. Apo, kini pa shpesh në për ilahia, kënojnë, vajtojnë, a, ja Rasul Allah, si kur të shifja. Si kur të shifshën, do shta ishe ka Ebu Gjehli. Nuk ka komuna i gara ati. E ka mune madhe, nuk ka punë i laji, e sot, që ka fatkecish kjo, apo, pa e si nuk kërkan, ki muaj të ndëruar që matli, nuk ka mune i lajive, premier, mega hit, ku i di shka unë e gjara palidhje. Normal, du të miknu Ramazanit, du të me edash Ramazanit, ki muaj nuk ka i lajive, ki muaj është i Kuranit. Ha, si cëli, ta është apo si cëli këngtar, po kënëna i lajia la. Apo, a është dhe gjeneti për neve? Jo. Gjeneti është për ata i cili zonë Kuranit dhe mësën hadithin dhe dhe Allahun dhe respektan Allahun dhe kështu më radhë. Andaj, nuk po thonë asë që zëtë me kënu ilahia, më skuptorët gjërat me bishtë. Po nuk ka mu ilahia dhe. Ilba ilan kiti ilahia dhe Ramazan. Pse? O ki muja ka arë për ilahia? Ka arë ki muja për ilahia? Djetarë ka nënë, ki muja nuk ka i agjërimit e ku mu ilahia dhe. Ki muja i cëllja, i Kuranit. Agjërimin e kena veç ndihmës. Ndihmës. Allah thonë, këtë muja kena zbit Kuranin. Nëse disa prej ulemave dhe sahabe plot, këtë muja nuk e kanë gjujtë muja agjërimit. Si, edhe pse lejohet me qujt muaj agjërimit. Po plotën e më kanë, jo, ki muaj i Kuranit. Agjërojnë ata, po, farzë me agjëru. Ama muaj është i Kuranit. Do dojnë me nabon neve t'ilahia dhe. E jo nuk ma t'ilahia. E ku më... E dini, gjërat se si njerëzit i mundohen me izbit nivellet që ka i donë Allahu të bare kjo e tala. Qëfar kanë dojnë njëtarë? Sa i duhet qurdrit me abart mesajin? Ska më ti. Ma i zëshmi. Fere kanë du që e ka zonin e madhë, me mikrofonin matë madhë, me zërimin matë madhë, senin. A dhe të e gjenë njani thu, ka thënë Zotin Kuran, e lezon Kurani, e lezon Kurani, që ka thënë Abdullah ibn Abasi, këtë Kurani e lezon i mirë dhe i prishti. Këtë e lezon, sot këtë e ka, edhe aj gazetarja që shka e luftën të ndite në islamin, në telefon e ka, bile munohet ha, që një ajet e zuna, ta veti ojën, ta zonë gusht. Apo, e kësë mëra, këtë e lezon, këtë e njën. Ama ai i cili përfiton për këti Kurani, është sikur ai i cili përfiton për pizanit mes shurdit dhe ati shkanin. Këte, zanin e ka arë këtëve, mesajin e ka arë këtëve, kush e njën? Sikur ai që ka e njën zanin që ka vesh, e ai që ka një man, aparat, kushtimisht thonë, zemër e cila e njën mesajin e pranon. Andhe te gjini njeri shumë i shnosho, ka sholu, ka diplomu, edhe në fund dhe lë thotë, për që e mund, ki islamo kam për arab, le, na, kena, se në tjera, po. E tu, shka folke njeri?
Se kalon qenj, asni, sa, kushtë të da, a e di sa libra i koki, sa problem, ki nuk e njef zotin e vegjel i gjelar. A e di një sa mjeku, dhe fatkecish, kjo, kjo është fatkecia shumë madhe. Një numëri madhi mjekve janë qafira. Shumë, shumë interesant. Anaj, ulemat janë qudit, i përnë ka i me që gjithot, qudit e zotit të kjo. Mjeku di për, për ti e muhe, ma shumë se sa, na për veti. A e di ti, kër e merë ushqimi, kër e merë ti ushqimin, si e përpunon lukti, a e di ti. Ka doktor e di. Thot, a e sa ka të ka zoj, detalj ka zoj. Qishmiret në përmjet ujit, langjit e kështu me ratë, hinë, deporton e zën një vend, pasaj reagon kjo, kjo organi tjetër, pasaj këto bashkëpunojnë bashkë, e një pjesë e nxjerë, një pjesë e bojnë gjak, e pasaj vitamin, e kështu me ratë, ti thu, në fund, a si të besua? Jo, jo, thot, kjo qështje natyrora, kjo. Qishme natyrora, ku e blejte këtë lukëthi? Ku e blejte tjat? Këtë këtë material të matë, ti e ki pa, ha buke dhe si ki gale, ha e që lukëthi a që punon. Punon, punon, po, dikush, dikush e ma me punu ata, apo? Dikush i ka thonë puno. Puno se që kitë njeri une e kun kriju për muhe. E ke qerat janë shërën tani. Shikur që thamë, allo ne ka nështru kretë. Zemra jote, e ki po, ti ajtë. A e ki gale shtash më spunalet zemra? Jo, valla se ki gale. Se? Se e di që mjeku, shiko mjeku. Mjeku di detalet zemrës. Edhe më funë thotë, ja, kjo proces në teror. Qështu, ka arkja. A ne do t'i përnë ka imi, subhanallah i ladhim. I madhër zoti, kur do në me e ba shurët dikan. Dhe do në me e verbu. Këtë argumentet i ka, nuk beson. Njani s'ka idejnë, as meksibile se di shka. Thot, kjo to ka zot. Kjo univers ka zot. Su mësve pa zot. Edhe i bindit Allah. A ne ka arë bedevija. Ka arë bedevija. A mune e paramenu bedevija. Qikoni? Bedevij. Shoki për nga mësa më kanë. Kush do që i ka besu për mësam? Edhe akon, në mënë, kone ti, ajo, është, ajo sahabe. Pasa janë da, do mënë, disa e kam pas të vjate. Ka arë njëri të pejë mësam, dhe e ka pasë mësam, të i puth një për të vetë. Qaf, puth, një për, Hasan Huseini. E dhe ki pekshirë. A mënë i paramu të ashtë par karakteri që ki njëri. Pekshirë, pekshirë. Tha e rësullë Allah, dhe e ti kam qësit e shpia. Kur si kum puth, asë si kum qaf. A mënë i për paramu që ki njëri, që farë. Dhët fëmija ka dhënë zoti, kur si ka puth? Sigur janë bro, dëli ashtë, apo, mësa një s'pëp mdoj e vladë, kur s'ka me dasht? Sa i pin fillim të kejtë e bua dhe mo, s'munësh me kërkupi ati diçka, si të munësh me ndrejsh, dhe që ishë ndrejsh, e si mos, leje. E, qka i thapë e mësa? Shka kam faju ne, se zoti ja u ka morë mëshirën për zemre. Unë ka dhënë Allah u mëshirë, unë i du fëmija. Nështë një pe ka pas, ka pas dvejten, unë gjali të migjës, apo gjali i vajzës vetë. Kjo çka argumenton? Mirë po, ky njeri a fiton? Fiton te Zoti Xhelal. A di pse fiton? Shikoni, me gjithë këtë karakter tron, me gjithë këtë karakter tron. Pejgamberi sa mi ka përgjigjur me xhenet dhe Kurani ka përgjigjur me xhenet. Dhe prej bedeuive ka që Allahu i ka fal. A di pse i ka fal? Ka thonë ja Rasulullah, kall xhom çish me xhenet. Hiç bez du kur xhom me ditë për kësaj donjaje? Ka thonë as ka thonë. Çto çto soi ban? Rahat. Shiko, ti nuk mundesh me përkufizuar rahmetin e Zotit Xhelal. Muhamedi alayhi salatu sallam zdim me shkruajt. Ha, a nuk din me shkrit. Dhe nuk din me lexua. Nuk din me lexua në flet, jo kështu me lexua. Se plot njerëz e njohin se nuk di ajt me lexua. Jo, ai din me lexua me gojë, po kur ta shohë shkrimin nuk e njeh. E ka bë më dashmin drejtën Zotit Xhelel Xhelal. A ne plot njerëz vënë këtë ngushtisë sot. Pejgamberi ka qenë analfabeta? Po, analfabeta. Ai nuk ka ditë as me shkruajt, as me lexua. Dhe këtë Allahu Xhelel ka përmend Kur'an. Ti kur s'ke për eklaps. Pejgamberi ka bëllë. Dhe ma e men, e mira, nuk ka ti se qëfar poste ma Qina, apo njërës, ka pas plat Qina ndu njo. Ama a ishka përfiton në pisive dhe veshve, është veç a ishka e njef Allahun dhe pengamberin sallallahu aleyhi sallam. Andaj shikoni gjemati, sa është kjo me rëndësi? Ti mund është me plat njërësi. Këti ka aj, kur gjansë konë thun? Ja men Allahu gjellu ala. Dhe shikoni aj, përmenem, në gjeratën kaluar, si tra shikon Allahu, si tra shikon Allahu tokat, pasurit e kështu me rad. Andaj ka ndonë djetarët, se aj cili është i shurdhër, nuk i nin argumentet. Këti nin, argumentet nuk i nin. Faktet nuk i nin. Kurani nuk i nin. E lutem Allahun që Allahu na ban për atyre, që ai dëgjojnë faktet e Zotit te bareke ve teala. Tjetër, çfarë kanë bërë dietarët? Kjo është shumë interesant. Kanë dietarë, i verbri pse është përngjasuar në këtë ajet me pabesimtarin dhe ai që ka kosi me besimtarin? Muslimani është si ai që ka shë. E ai që ka shë, çfarë cilësie ka? Së në silë ka të dush. E atë qka s'ka si e silë ka të dush. Thu këtha u ka buka.
A keni bo vetëm? I thu, këtha u ka buka. Hec ullu që tu, pra ke që tu, ka dal. Apo, a më nëshmi thonë, një anit për shemull që shtu shka she? Ka dal më suvraj. Prit, ka... Ja, ka dal, ja i tu lujtët me mua. A shë unë u dhe vetë. Muslimane e tilë. Shke një vojshë shumë i kalzu ati, sa i shef. Unë janë të pa udhëm. E qiko, ka në djetarët, a i shka she, pra, pa besimtari, a i shka kufër, krim, zemën e vetë, ka të mundë në silin. Së së dhejaj. Këthau që këne se amir, ani këthau. Këthau që këne se am amir, ani edhe kënejna ka në amir. Shtrinju, rmaju në kam, ekshë të mërat, qëfar? Së nuk shef. A më ljaban së ta muslimanit? Jo. Dverbrit që këtë dush i ban, ka thonë djetarë, tu diru hu kejfe me të shef. E silë djeta që ish dush. Se? Së shefaj. Apo, i thu për shimull, rriti që tu, mund është me mor një dverbër, zotin arrujt, me nxerë mi disgjade. Thu rriti që tu, se shtash këne me tapru ushimin, e marë aftëbuzi. A merë, a mund është me bon një shka kasin? Jo. Vesh nëse, apo, i mirën si. A me ka thonë djetarë, e ka shëmbulli zoti, atë qka nuk shë me sy, ma atë qka nuk shë me zemër, ha? Se shë ahireti. Apo, i kanë thonë ati s'ka ahiret, a thujtë ani s'ka. S'ka për nga merë ani s'ka. Se, po nuk e shëf. A i thuj muslimanit? Këtë dunjoja mu që mi thonë, këtë familja mu që mi thonë, një muslimanit, sa që ashtu a i dhëtë, qështu a dhe pikë. Se, se ka thonë Allah në Kur'an. Shlivrit kjo. Se, unë jam të pa, ve. Unë jam të pa. Mësë shi, pa fshi ju, zotë ja dhe shtajri. Mirë po, qëfar banë muslimani? Muslimani shëf. Dhe nuk mundët musil që ishdoj njerëzit. Nuk mundët musil katë doje gazeta. Sot qështu, kini mu konë, nese qështu. Apo, atë jenë Shqipni, qatat njëtit që ka e në konë me në verën, shumë bitër janë socialista, demokrata. Njëtit, apo, njëtit, qatë të njerëzit. Pse, atë ti ka më këta u kështu, sa që këta një këtë kështu? Mos folmi për mbodë në një. Si cëli filozof shkave një undronë teorien. Ka da, gabimin a konë. Apo, Hitleri, sa jo ka ndru Gjermanëve? Hitleri, o konë shka këta, mi vra 60 milion njerëzit. Apo, pasaj, e kanë shau. Sot këtë bota kur thojnë diktatori, Hitleria, po, hajtë, në vakt Hitlerit me thonë diktator? A mund është vakt Hitlerit me thonë diktator? Ja, se shkonë. Te e thonë dëjën, i ja, slanë me thonë, apo. Andë për shemull, ti ishe njerëzit se i silin botën katë dojnë. Pse e silë? Shafaj. Që kënejna mirë, që kënejna, që kënejna ma mirë. Ja, me, një herë ka lindja, një herë ka përëndimi. Apo, është ashtë, i janë diktestu njerëzit. Ti me ka një me tindjës, me përëndimin. Pse? Njëri, a ka mundësi që shtu të qenje mukana? Ka të asilë si ajë musilë? Jo, thotë Allahu Gjelluala, me thëllu lë farikain, dalimi mësë muslimani dhe muslimani dhe si qorri mba që ka shë. Muslimani së në silë. Apo, muslimani së në silë. Se, së shëf, shëf argumentet dhe zotë i gjellë. Andaj ti e gjenë muslimanin, shiko, që 1442 vjetë shtesë 13. Apo, kjo Ramazani, 1442. Shtesë 13, ha? Që sa, duma, 15 shekuj, një namaz falët, një zeqat jepët, një agjerim agjerot, një haqbahat, një haram dihet, ketë një soj, pse, e në te pave? Qatë shka e ka thonë Muhammed e Sam, namaz, qatë a i thojnë adhe në namaz, sigur. Qatë Kur'an shka e ka lezu për nga mirë ale i sa dhe Sam, qatë e lezu në na, pse, se shofna. Apo, e a i verru i thotë, a është ajo një soja? Po, shikote të tjerët, të musliman të ki vi, dalimet vogla. Ti në mëse e merë përshemull dhe Buhanifën, Shafiun, Ahmedin, Malikun, janë dalimet vogla përshemull të cilat nuk e prekin bazën. Apo? Nuk e prekin bazën. Përshemull, njënë e ndresh një shpi. Edhe bashkë i vënojnë temelet. Më punë që ka thonjë? Përshemull njënë, ka zonjë atë dy vlazni, apo katër vlazni, katër me dheve, e ka ndresh një shpi. Njënë dhe di shka, në dhëmë te me unë e pidu që të lule. Të dhjo, unë sfidu që të, ta mamë, s'ka problem. A e pri shpijën kjo? Nuk e pri, kështu jam e dhejpët. A të në këtë djetë, ato jam pajtu në bazë. Që të në bazë? Në iman, në islam, në Allah, për nga merë. Masa një që kam polimizu, cële a ma mirë? Por që e më këshire, tani, ma konkretisht. Vitrat. A banë mi dhanë pare, a banë mi dhanë, a du të mi dhanë veshushim? Mo abet të ulemat. Qëka jam pajtu? Du të me dhanë, o dha. Du të me dhanë vitra, për me të pranu, apo me pastruhe, agjerimin ta. Pas ta që kam polimizu, kam këshire, kam do, kam na... Ma mira mi dhanë vesh ushqim. Qysh është me Thejbi, Ahmedi dhe Malikut. E po Anifi ka thonë jo. Zamoni shkon të ndryshu. Ka thonë ma leto me pare. Ta është dhona këtu na këtë Hanefi. A që njërë shetë pa. A e kini pa dikant të dhanë vitra me pare? Me ushqim? Oriz, pasull. Jo.
pare, apo? Andaj, kjo çka? Me rëndësia me dhonë. Du të me dhonë. E tani, qëfar gjenja në të kjo? Muslimani o një vi. E gjenja që ka thonë Ademi, Nuhi, Ibrahimi, Isa, Musa, Muhammed Sam, një vi. Se një vi? Po një sa në shojnë ato. Një imana, një islam. Andaj, dhe të Allahu të bare kjo e tala, shpesh në Kur'an, duke ju referu Muhammed S.A.S.L.M. Fe të bi' millet e Ibrahime. Shkoj mas Ibrahimit. Shkoj pas Ibrahimit. Se mi shku pas? Dhe qatia kena kalzu udhëm, edhe ti shkon vasatina. Ata shiko dhe zërë, muslimanën e gjenë një. E ata të tjerët, doken bashk. Allah o thot, vë tahsebu hum gjemian, vë kulubu hum shette. Ti menon bashk, ama ata nuk janë bashk. Aj, disa shumë urreje në mezveti. Po, fatkecish, ka dhe belate muslimant, ka dhe përqarët e muslimant. Mirë po, me pak pun, muslimant i këthem bashpejt. Dhe ka përgzupe nga Mera Lejtë Salasam, se kjo met ka me pas turbulenca, po prap në gjithët. Se? Se e ka një bazë. Kini po një musliman, për shemë, mu hasmue. Mi po nëse kanë pak iman, pak dritë. Valoj një njeri ta manë. Veç mi thonë, që ti mi thonë, ka thonë për nga mësam, dush mi folë këtina. Edhe këtina ka ona tjetër, u kritën, ta manë. Se? Se kini një bazë. Mi thonë, ka thonë zotë i zbanë me e bazë këtë punë. Ta manë, u krije. Qish i thu këti tjetërit? Ha? Qish i thu këti tjetërit? Zbanë, ka thonë zotë i zbanë. Më shfar zotë, asë nuk merë parasish kur gjajqë. Andën ka thonë djetarët, muslimani është përngjasu ma atë qka she dhe atë qka nin dhe në kundër të në ati qka nuk she dhe nuk nin, se nuk mund është mi andru kiblën varsish për i dëshirave të tjereve. Por, aje ka një kiblë. E shef, e din drejtimin, e din ullzimin, e kështë mëra. Kjo për mësimit që kanë dirë djetarët në këtë kontekst. Mësim tjetër, ka shumë mësimit në ruar dhe zërë, ti përmeni njësa edhe një dy për e tjere. Djetarët farë kanë thonë, pse ka pru Allah, aj shka nuk beson shurd edhe i verbër? A ban na, si njerëz i shka shohim, të parin me qit një qërë. E thonë, qo për para Allah? Prina neve. Jo, e kanë thonë djetarët, sikur që nuk prin a i shka shë ato shka shohin, nuk mundet me prin njerëzimin a i shka zbeson ata shka beson. Nuk mundet a i shka zbeson mi ka dhuat i shka beson, hej, gabim i e, kada kada. A i shka shë i thot këtina, hej, kada. Kada s'ki me ra, kada s'ki mu mit, kada. Apo, andaj, shiko musliman sot, kusht mundet ju ka dhën qish? Qishbe? Ti sinit i ki, o sinit e zemrës. Si të imanit, si të islamit, si të Kur'anit. Si mundet njëni zbeson Kur'an, thot, ju musliman gabimit e besu, une e di që isha. Që diti? Kini pa për qemull dalin, bajnë emision e kështu më radhë, apo? Dhe, thojnë, për musliman, kështu, shumit se a musliman dhe kanë këtë kuptu Kur'anin. Shtasht, bukë falisht qivje, qo urri, ka dëmë të isha kasi, dhe si du dit me ec. Ja, unë e di me ec, tis di me ec. Ti se bezon hec këta? A mundi me mene kështë? E këni pa disa njerës, kjo vlenet për musliman. Mos dalë me, kjo vlenet për musliman. Këni pa disa njerës, ja kam nga ilën që ati vlavit. Ma në men, që kjo shpreje, shpesh për dorë. A është e vërtet? Nuk ka e vërtet. A dini pse? Hajde të abinim shembol tjetër. A e ki ti ga ilë mës të hupe mali jot, a mali tjetërit? Ha? Në njëtë, valla, ma shumë e kam ga ilë mës të avetin këshirë. Po jo, vëllai, nuk ka ashtu. Ti e ke një herë evladin tan, fëmijën tan, gryën tan, mallin tan, mos anit kuqijës. Si të ket vak, po ni vëllai. E tani pse disa njerëz thotë, shikojmë se kanë problem vetëm, po atjetrin. Ja. Sikur që ti e rrun mallin tan më shumë, na nuk të besojnë se e rrun mallin tjetër më shumë. Apo dalim te kjo tjetër tash. A mundet një çorr, mi apo zgalën çive, pse unë çorr thotë, "E, hasti ka dalë mos vrani." Jo, na thonë aty mos u vraj. Se ti nuk sheh, na shohim. A në nuk ka nevoj, ati shka shka me ja përshkujt i gjendjen. Edhe ati shka nin. A du të mi bërtit? Si ti bërsit, ja plas veshin. Në po, anda disa djetër thënë, folën pi largë mës ma vrajsh veshin. Mi u afru dikujnë vesh edhe mi bërtit. Shka nevoj, Allah, pi largë, goti njëri, atës këto. A në shiko musliman, shiko Allah, u qëfar shembul i ka bru, subhan Allah. Shembul njëri të shnosh. I tu, o, bur, atës këto, a i vjen. Shko qëno, ba, kryes këtë bu, e një. Ti dikujt do mi bërtit, apo? Do me zmadhus. Qale shenj. Kështu shembulli muslimanit dhe jo muslimanit. Andaj, sa du të me lutë Allahun, të zemra mi qelë, me pa imanin. Me pa imanin. Kur të ashoj imanin, kur të ketë iman, botën më e shenë ndryshe. Andaj, marrë një shembul për shembul. Para se me falë një njëri namazë dhe masit falë, a e shenë botën njësoj? Wallahi se shenë.
Para se mi i imanin zemër dhe pas, a është njësoj? Ja, ja, nuk ka njësoj. Ta është këtë dunja e shë shumë dvogën. Shpa? A ti e shë për shumë atë shka s'ka iman? Ja, për zorë thu si ti ki kur s'ka me dik? Mështë ti ma e thëtë, kala, kala. Si jep qatë zëse? Kjo botë nuk është për gjithë mund. Kjo është simin se nga ndirë djetarët në këtë kontekst. Tjetra, dhe kjo është e fundit, nga se ka shumë simin të ndërruar Gjemali, por se zakonisht një ligjerat nuk bjafton për ti nxjerr këtë ato dobi që kanë nxjerr dietarët nga mësimet e Kur'anit. E fundit çfarë ka më dietar? Imam Shafiu rahimahullah e ka përmendur një mesele shumë të madhe. Ka thonë çdo kujt na shka i mungon nishtis për standardit normal, në çat doz ka dhimbta. Ta bim një shembull tjetër ta kuptojnë këta pastaj. A keni pa për shembull? A keni pa psikologjikisht dhe mjekun, shko vetën i mjek, thuja, a që është të kalzonaj. Unë e kumë lexu pak, dhe jo vetën dikan për mi vërtetua. Vetën mjekun, pse me meci a nervoz? E këni pa me mecin? Do me ta më shu, për njerë. Pse? Ka nervoz të madhe. Këni pa gjdo kujna, shka i mungon një shqis, për shemur, ati shka s'ka kam, ati shfar nervoz e ka? Kosht, mledh, mërë nga vetit nervoz të madhe, edhe pse? Sa isha njerëzit të hecë nga më, a i së në qohët. Kur a i mungon një energji, i shkaktohet qajo energji nervoz. Apo, kanë thonë djetartë, gjdo kuj që ka i mungon një shqis, në qatë dozë ka nervoz. Apo, marë e ma thjeshtë. Kur i e i smut, apo, kina pa, do, ketë kina pa. Kur i e i smut edhe tash përshemu ti normal e likështu, apo, dhe të bojnë hizmet. Ti apo, përshemu, kur i e shnosh, qohësh i marë senet vetë. Edhe ta shtije i smut i thu e vladit ose grujës zakonisht, thu bjema qata, edhe jo e vanon. Ha, qka pëtashbe? Ti mu koni shtosh që osh e merë, ama pse ta shtë kapë nervoza, bjera ma shpejt, pse? Se ti ta shtë si të mujt, e sikur doko se pëtë vanon ti ajo, se si ki kam të tu, apo? E tani dalmi të këshemu, thotë Allah u gjelë, a i shka zbeson, a i sa dojnë edhe i lumë të ruknaut që a unë në kështu mëra, thotë Allah, ja. Ti atë të mungu një shqis e madhe, ti ki azab të madhe, po ti s'ka zënë. Në gjokë si në tanë ka azab të madhe, ti a i disa tutë është ti, a ma ti s'ka zënë. Ti e mlon me raki, e mlon me zina, e mlon me dej, e mlon me drogë, e mlon, apo, dikush e mlon me filozofi, dikush e mlon me analizë, e kështë më ratë, apo, dikush me domino, dikush me letra, dikush me sha, thot hajde, be madhe nja, se ki keq ka të bo, zdo me një dhintën. Sigur e keni pa të dhami, kur shkon, edhe aprish dhami. Mjeku dhe shire, me bo me të ashkur shtu, dhem shumë, në pirës. E ka shumë gjëra janë në pirëse. Që dhe më në pirëse? Dhe mund, ti thu, i shava nuk ka që ashtu, a ma jas ashtu. E a i shka nuk ka iman, ka azab. Ka thonë Shejhul Islamu të imi e njërë bidjetarët muslimane, gjdo kush i cili ka me hinë gjenem të ardhmen, hinë gjenem këtë dunja. Qëfar gjenemi ka? Depresion, mosullzim, mos qëtësi, kur gjo nuk e knaqë. Apo, muslimani me një kafshat knaqët. Apo, andaj të monë një shemë, sot në e në të agjurua, e lusë vallon që Allah të e më në kabul. Këtë agjurim, vallaj njani tash me hangër mishin më të mirë që ka egziston, që këtë vakë, tash, tu ka në agjurushën. A më në të me shiuë një pik grinsës të lezetit ta? Jo. Jo pse na konkretishin atë agjurua, tash, dalmi, pse ka thonë pejgamberi s.a.s. Allahu e do erën. A keni pa kur i agjërushëm, herë asë vjen pashe mira, po? Allahu e do këtë erë. E Allahu ku do, shlëm bereqet dhe shlëm rahmet. A ne ka në ndjetarën, a i cili është i verëbër dhe është i shurë, qëfar ka dhimta? Ja, ka dhimta. Qëfar dhimta ka? Ka dhimta se, dëmon, a mund është për parëmenu? A mund është për parëmenu? Dëmon, ti njerëzit me të morë me që ti qështë dojnë ata? Pa dëshirën tane. Sa azapi bëhet. A dhe përshimu të ipon Kaim el-Gjozije ka përmeni një shembull. Përshimu disa për njëzë më kanë thonë, pse Allah is më ka dhonë menën piti pas një vjetër në. Ka shku menja me menu kështu. Ipon, djetarë, ka shku shkon menja. A dhe pas të japin gjevabe. Nëse ty përshimu thu, pse Zoti pin një vjetë të i pas, së mi ka dhonë menë të Zotit. A dini, lidhët me këtë shembull. Pse? Para me nënë ti me të morë nana, ti i ki edhe më dhënë një qëka që i vogël, ajo du të me të dhënë gjinë, ajo du të me të dhënë bukë, ajo du të me të dhënë njërëzit me lujtë pak me të dhënë do shuplaka, a ti i ki me në të 30 vjeqarit. A ta katin se ki 30 vjeqarit? A za pa është? O është të sharake, po Allah u gjatë thotë, kështu o kafiri?
Nuk shë aj. Kush ti thoje, thot tamang. Allahu Gjile Gjile dhe zekta e ka po shumë seri vëzër. Andaj sa du të me lutë Allahu në zot, jep na si, jep na vesh, jep na kuptim, jep na iman, jep na islam. Pse? Ka mu tal. Andaj Allahu Gjile Gjile luhu të ndërruar dhe zër. Qfar? Ishti banor të gjenemit gjenem. Edhe qfar thot? Ka thonë Alehi Sallallahu Sallam. La u bali. Së më intereson. Së më intereson. A ma e madhe se kjo, a disin nga dhe zër. E lusë me Allahu që Allahu da ban gjenet li. Gjenet lit kanë me kesh me gjenem lit. Kanë me kesh. Vizionin Kur'an. Ha? Ja të hakum. Kanë me kesh. A lujshet ti me mua? Ndu njo? Shka, kusht ta ka lau truni, kusht ta ka shpër lau truni, po? Shio jetër shëtje. Allahu gjelluala madje ka me tal, jo besimtarin, në gjenem. Ka thonë, dhuk, inneke, entel, azizel, kerim. Kjo ka zvitë për Ebu Gjehlin. Ebu Gjehlin ka thonë, qyshbe, Muhamedi ma i madhë se una? Une jam el aziz, el kerim. Une jam, kam pare, dhe ju ka gjutë njërëzë pare, me një pare. Une jam njëri madhë. Allahu i thotë, hes hinta gjenem, se ti je shumë i madhë, edhe shumë bujarë. Kjo ka thonë djetarë, kjo nuk ka, nuk i thotë gjenem lijes ti je shumë i madhë. Po atë e talë. A tu pa e gare me ta. Se? Sikur që talë njëzit me dverbrin, me ata shka nuk një. E kini pa njëzit, ma dje, qiko, për shumë, sa kapi dverbrin, apo qika është i shmendur. Lujnë njëzit me ta. Pse lujnë? Sepse nuk i ka shisat në deset, a i emron dhe erun vetë vetër. Këtë janë shumë pak premsimeve, sa di nxjerëm në këtë dërsë. E lusë për Allahun të barë e kjovëtare që Zotë i Ongjelë Gjelalu në mundëson me e kuptu Kur'anin, me jetësu ata në jetët tonë. E lusë për Allahun të barë e kjovëtare që Zotë i Ongjelë Gjelalu, ati kuja kemi qëllu Allahot në shpërblen, ku kemi gabu Allahot në falë. E lusë për Allahun të barë e kjovëtare që Zotë i Ongjelë Gjelalu hu në mundëson me embush këtë Ramazan me vebrat e mira. E lusë për Allahun të barë e kjovëtare që Allahot të largon belan për njërzimit. E kulu qauli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin.